pikë spari na me arbre njifëm i prej gjimnazit. Arbre si bashkëshort është shumë i mirë, po edhe si babë është i mirë. A i ka qenë pak tipi mbyllun, pak është serioz edhe këto. Mirë po, momentin kur ka linë djali, a i pa ja ke ka ndryshu, 100% më i me thonë. Arbri hargjën, po nuk më i me thonë ashtu të hargjën, se është shumë dorlirë është arbri. Arbri është shef i shpis, po kur e shë dikush jashtë, ose me thonë sa serios është, me pa mrena me fmi që stilë, ta din ajo është te për një 100% që është ndryshon, a din me e qëtu më i me thonë që, me plët kuptimin e fjales që mu më frigonë ma shumë. Par djem ka arë me marë në punë, edhe shpizum rastin me pini kafe dhe qëtu afer shpejt e shpejt se ta kam takim. Ta shtora 7 gjys, besoj që është në zyre tash. Më staquj edhe qasë shumë dopsi, po një të keqë e ka që është shumë serios. Shumë pak keshet, normal me mu kesh. Për 8 mars një parfem, të më thonë, jo nuk kemi shku. Nuk kemi shku për shumë. Si vjeta keni shku për shumë? Jo, as si vjetë, se vajzën e kom të vogël. Arbre vozit BMW. A, arbre ka një të mirë që nuk zhjetë në shqimë.